kurnje jo musliman na jep selam. Pejgamberi, lavdrimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ka thënë: "Nëse ju japin selami dhe të ardhë e librit, kthejuani edhe mbi ju." Lutja që bën për dikë që mund ta kesh ofenduar. Pejgamberi, lavdrimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, ka thënë: "O Zot, cilin do besimtar që e kam ofenduar, bëje këtë gjë afrim për tek ti ditën e gjykimit." Fjalët që duhet të thuash kur lavdron një musliman. Pejgamberi, lavdrimi dhe paqja e Allahut qofshin me të, thotë: "Nëse ndonjëri patjetër do ta lavdroj shokun, atëherë le të thotë: Mendoj se filani është kështu e ashtu, për shembull njëri i mirë, kur e njeh për të tillë, porse Allahu do ta gjykoj punën e tij, ndërsa unë nuk gjykoj prerë përpara Allahut, për askënd se ka zemër të pastër dhe se do të ketë përfundim të mirë." Lutja që bën muslimani kur dikush e lavdron: "O Zot, mos më dëno për lavdrimet që më bëjnë. Mi fal gjunat që ata nuk i din, më bëj më të mirë se sa mendojnë ata."